Së drejti, së pari do të njohim titujt kryesor deri në këto momente e zhvillimet më të rëndësishme që kanë ndodhur në vend, rajon dhe në botë. Çështja e Gërdeci merr një kthesë të fortë pasi SPAK dërgoi për gjykim Fatmir Mediu nën akuzën korrupsioni zyrtarëve të lartë dhe pastrim parash. Lëvizja vjen pak ditë pasi prokuroria posaçme mori në pyetje Shkëlzen Berishën, hetim për të cilin vjen ende. Gazetari amerikan Guy Lasson, libri të cilit për Gërdecin u bë dhe film në Hollywood, në një intervistë ekskluzive për Report Televizion thotë se Shkëlzen Berisha në takimin me Diveroli negocioi çmimin e fishekëve dhe se ai është i gatshëm të dëshmojë në SPAK për gjithçka që di. Ekipet e kërkim shpëtimit janë në luftë me kohën në përpjekje për të shpëtuar sa më shumë të mbijetuar nga tërmeti 6 shkurtit në Turqi dhe Siri. Numri i viktimave ka kaluar mbi 9600 dhe tagosurit janë me mira. Mediat përcjellin pamje tragjike, por dhe momente gëzimi ku arrin të shpëtojnë njerëz në rënoja. Histori dhe imazhe të pabesueshme po vazhdojnë të dalin nga vendet e shumta të fatkeqësive. Në Hataj të Turqisë, një 8-vjeçar është shpëtuar nga rënoja të një ndërtese të shëmbur pas rreth 52 orësh kërkime. Nga një vëzhgim i Report Televizion rezulton se në një numër i madh shkollash në të gjithë vendin nuk kanë groje. Informacion që konfirmohet nga Ministria e Arsimit, vetë Evis Kushi thotë se ka kërkuar zgjidhje urgjente për 28 shkolla në total.